të Lidhjes Demokratike, zotit Abdixhiku me qenë zëvendës im. Po. Dhe kur unë mungoj në qeveri, ai me udhëheq mbledhjen e qeverisë. A di çka kjo? Ofertë e jashtëzakonshme, ëndërr, ëndërr e secilit. Shkon e lyp votë, Lidhjes Demokratike, edhe lyp marrëveshje me Lidhjen Demokratike. Si është ajo kënga e Ilir Shashirit, ëndërr jete. Ti nuk ke as numra. Ma për trener se o ka bën, hajgore o ka bën. Profesor Muja, ky që fiton më shumë me demokraci. Qof, pa shat modhën zot, tash s'po e tham juve personalisht, Një pjesë e analistave i kanë marrë qofë se subjekte politike, se ato kanë probleme të brendshme. Po ato jo, ato nuk e bëjnë, jo, ato i bën politika të veta. Çfarë studimi? Prej njerëzve, qysh po jo, ato jo, ato i kanë politika të vërteta, të vërteta ajo. Veç një pyetje Drenor, prit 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 prit. Prit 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 prit. Mi thonë që fillon e vjori O Drenor, kam unë një pyetje, ju lutem, ma mundësoni. Dhe Demosaj, ma mundësoni ja bëj. Ma mundëso të lutem, ma mundëso të lutem t'ja bëj një pyetje. Drenori, Drenori, po. tash mediat a janë kundër Albin Kurtit apo kundër këtyre partive opozitare? Mediat, panelet, se ti ke thonë gjitha panelet e mediave janë kundër Albin Kurtit. A jemi tu e marrë në qafë Albin Kurtin, a opozitën? Unë e kom thonë gjitha? Po, shumica ke thonë. Gjithandej. Kanë jemi tu e marrë në qafë. Kanë jemi tu e marrë në qafë. Nuk i përgjithësoj, Sandër. Jo, e ka përgjithëso, ma ti. Ti e të folë me votuesve. Disa analista, janë konë zjanë, dy dur të shti që Albin Kurti s'fiton. Kanë jemi tu e marrë në qafë. A janë me Albinin e të? Ti ti dur zjanë që Albin Kurti fiton. Albini është i Serbisë, dhe Mosa vjen është i Serbisë. Po ti në rrë pak mos thuj si Ramushi se po Ja, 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 ta si në Ja, ndale, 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 ndale këtë, ndale. Vazhdo Muja, vazhdo Muja, le, është është në në brezët kjo. Ti, i ke jap zjam tu për çdo ditë për Albin Kurtin. E ti tash del jo, për ata tjetër që e kundër Albin Kurtit. Unë kam për të vërtetën dhe të vërteta dun nga sanduku i votave. Nëse një fije etik, një fije etik politike me pos, Kur ti vjen në studio për ditë, edhe bërtet kundër këtyre tjerëve, e s'e dëgjon pa thonë kundër këtyre tjerëve, e në anën tjetër i kritikon këta tjerë që janë kundër Albinit, kjo s'ka kurrfarë lidhje kjo, dhe kjo është absurde. Jo, po, absurde është kjo. Analizat e Muja, tuaja janë Muja, Jo, jo, Muja. analizat e tuaja se ti let Ka përgjegjësi apo duhet të bëj lojë kjo? Ju lutem, kam kam nevojë për 10 minuta pauzë, ju lutem. Faleminderit. Muja, Muja, Muja.